Në organizim të shoqatës Handimak dhe në bashkëpunim me klubin atletikës studenti dhe fakultetin e kulturës fizike u mbajt aktiviteti i fundvitit me fëmijët me nevoja të veçanta dhe autizëm. Me këtë rast, shoqata Handimak për këta fëmijë me nevoja të veçanta ndau edhe paketa për vitin e ri. Shfrytëzojmë rastin këtë rast që festat japin një mundësi që në një farë forme të reflektojmë dashurinë ndaj fëmijëve me autizëm të kufizuar. Kryesisht festat e fund vitit, ndoshta baba gjyshi bevadimit nuk arritur të vizitoj të fëmi, po me gjitha të dhuratat e ti, të një numër i shumë i vogël të një fëmive do të arrije sot. Për gjithë si për aktivitetet sportive me fëmijët me nevojët të veçanta i Frem Luta, theksoj se gjatë këti viti janë arritur rezultate shumë inkurajuese me këta persona. Projekti ka qenë mjafti sukseson dhe të arriturat në vërtet ka qenë nivel të madhë për ishë se fëmijët i kanë arrit jenë pak më të lëvisëm, për hirë se fëmijët me nevojët veçanta janë më pasiv, edhe ne kemi më të shmosë këtu që të bëjmë ushtrime sa më tepër edhe ato që janë sa do pak të qërkullojnë më lirë. Dhe mendoj se të disa fëmi, pa dhe të shumica ka suksese të jashtë zakonshme në aspektin psikomotorik të tjirë. Projekti që është realizuar nga shoqata Handimak në bashkëpunim me klubin atletikës studenti dhe studentët e fakultetit të edukatës fizike ka për qëllim integrimin e personave me nevoja të veçanta.